Raportimi i Zotit tha që në qeveri, do më thonë, o konë edhe një ndërhyrje, edhe o konë i panevojshëm, sepse thjeshtë dyshojmë se ajo ka qenë një ndërhyrje për me ble kohë, ose për me kriju një opinion që gjoja transparentës që Zotit tha që e konë në raport me bisedimet që përndodhin në... Por a ishte organizuar, sepse asë kush nga ministra nuk ishte aty. Për mi mirë, kjo ishte, dhe më dhënë, unë nuk e di se sa javlin me qenë pjesë një teatri komikë, ku dhe më dhënë nuk ka ndo një rezultat edhe nuk ka pas edhe nevoj. Edhe të drejtat me ligjë, po edhe në kushtetut dijen përgjësit e kryetarit shtetit. Thjeshta ajt njërë në vit i raporton kuvendit, po edhe rjedha logike në rrasë e ka nevoj mi raportu ose me informu është kuvendit, sepse Kosova është vend parlamentar. Edhe parlamenti e ka zgjedhur. Si e ka zgjedhur është qështje tjetër. Kjo është qështje kushtetutare. Po, në fakt, prezidentin raport me kuvendit. Pse duhet më konën, dëmonë, pjesë e një veprimi jo kushtetutar atërë. Është jo kushtetues që të shkoj presidentit e kësheveria? Pse du të me... Ndalon kushtetuta? Jo, po asë nuk e jalejon, adi. Domthon asë nuk e obligon, adi. Kështu që unë pëmenoj që ajo ka qenë një tendencë për me kriju opinione ose mos më thonë edhe manipulim. Po, a është kjo një mesazh i nismës që nuk jeni që Zoti Faqi të drejtojë? Jo, kjo është qëndrimi qartë, do më thonë, thjesht nuk ka pas nevoj mos më shku ministrat në qeveri për me u konfirmua qëndrimi ynë politik ashi bisedimeve dhe ka ashi pozicionit të ashimit në këto bisedime. Presidentit. Ashimi, po, presidentit. Ashimi në fakt me bisedime dhe deritashme që i ka zhvilluar në emër të Kosovës, në Bruxelles, me Serbinë, dhe më thonën, të regon figurën jo kredibile, dhe më thonën, për të udhëzuar një proces të rëndësishëm. Pse? Sepse thjeshtë disa nga marrëveshjet, përpos që s'kanë qenë transparente, aty ku janë bërë transparente, janë në kundërshtim me ligjet e aplikueshme në Kosovë, por edhe me kushtetutën e Kosovës, që është marrëveshja e prillit 2013. Dhe më thonën, edhe në faktë, po menoj që, du më dhonën, duke mësë qenën, du më dhonën, adop në respektimin kushtetutës dhe ligjeve të vendit dhe përgjësive që ka në bisedimet edhe si kryeministër, edhe si ministër jashtëm, tash edhe si president, du më thonën, figura ti tash me të drejtë duhet të kontestohet edhe për arsye se ne në faktë nuk e kemi të qartë edhe si opinion, por edhe si përfarsus të qytetarve, deputet e forësa politikë. Ka diska të fshehur në këtë, sepse ka raportimet ndryshme mediatike. Shembu, një deklarimi kryeministrit Haradinajt publik, është se Zoti Limaj nuk është kundër Zotit Thaqi dhe se drekon dhe darkon me të shumë shpesh. Dhe se nuk ka raportit e këqija. Une nuk e di a drekon apo darkon bashkë, po unë po flasë për qëndrimet politike. Po mi, për qëndrimet politike, sepse është folur. Zoti Limaj është lider i nismës, po, pa diskutim. Pa asë një diskutim e ka një pozicion të rëndësishme, ndoshta më të rëndësishme, natyrisht duke përfaqësuar, duke konsultuar organet e partisë, por ishte folën se nuk ka komunikim. Dhe ja del kryeministri, thotë se nuk mund të jetë kundër kur del, darkon dhe drekon me të për ditë. Ose që do të të ditë. Privatisht, me që nuk ndërhyjnë në raportet midis njerëzve, po... Përsa di shpet nuk ka pasë do një drek, asë dark, adi, po me qëta tonë, unë thashë nuk do t'jem avokat e kësaj. Unë si deputeti nismës, dëmonë me kompetencë mujë me flasë për qëndrimin zyrtar të nismës. Dhe qëndrimin zyrtar i nismës është që thjeshtë para se me marë përgjësi të reja, është mirë mu rëfyje për bisedimet e deritashme, për zhvillimet e deritashme, për marrëveshjet, po pse jo edhe për përfoljet e deritashme rreth disa marrëveshjeve interne që nuk jenë bo publike, si që ishte kjo e ditëve të fundit, dhe më dhonën lidhur me këto farë mundësit e kompromiseve që unë paraprakisht nuk po du mi besu, por me që thash kemi me një të bëjmë një figurë që ka pasur akrobacione politike të papërshtatshme në ko, gjithë shka është e mundshme. Kështu që thjeshtë
çështjen e bisedimeve un po mendoj se duhet pop ma ndryshe me po. Fillimisht qeveria ku kanë qenë edhe ministrat e nismës ka proceduar në kuvend në komisionin ku edhe un jam për politikë të jashtme një platformë të cilën e kemi kundërshtu. Domthonë që ka ardhur në emër të qeverisë, por pavarësisht të tërhequr, po pavarësisht kundërshtimit që kemi pasur në komision parlamentar, por edhe në opinion, se vërtet gjithçka ka mund të qenë, po platformë nuk ka qenë. Domthonë për bisedimet me Serbinë, ne e kemi proceduar, domthonë me opinionin e komisionit në kryesi, për cilën kryesia ka qenë obliguar për me sjell në seancë plenare. Por një gjë e tillë nuk ka ndodhur sepse në momentin kur ka shkuar në kryesi, qeveria ka tarekën. Dhe thjesht kuvendi, si organi më i lartë i shtetit, nuk ja ka dhënë mundësinë për me debatu. Ajo platformë, pavarësisht se okonën e papëlqyeshme, nuk okonën, domethënë dokument që duhet më ardhë për një organi serios si që është qeveria, po ka pas mundësi me kryue një atmosferë për me ushpreje subjektet politike, deputetet njërë individuale dhe për me kryue një opinion në rrët bisedimeve. Po, e përmendet platforma, kjo është shumë e rëndësi, një ndërhyrje këtu. Platforma e thriste dhe i bënd të thirje pra prezidenti që ta mërë të përsi për dialogun, e autorizon të atë, të të formet qeverisë, ndërko që në qeveri është edhe nisma, si ka mundësi? Si që, unë e thashë, ajo platformë ka pas mundësi vetëm me qelë debatin ku vend, po si e tilë nuk ish kalu. Dhe duke ditur se nuk kalon, si e tilë, dhe në rrugtimin prej qeverisë 50 meter dhe në ndë ku vendit, do më thonë është po që ka lëshime. Dhe në ku vend, naturisht, kënd shqimi i asaj platforme ka qenë këtë i ndryshëm nga ata që e kanë sjellën. Dhe këtu pasaj jenë vretën, mendoj unë që jenë vretë lëshimet dhe domodin nuk e kanë procedu më te. Për ndryshë unë jem idhëtari asaj, jo unë, po dhe nisma për Kosovën, që ku vendi si organ më i lartë kushtetuesi i këti vendi me pasur një platformë për bisedime, me pasën një projekt të kornizum nga e cila nuk mund të dal askush.